Dobrodani. Mirëdita dhe mirë se vini në diskutimin me temë deklarata e përbashkët e Beogradit dhe Prishtinës për personat e pagjetur, mundësit dhe pritjet. Dhe të cilin me mbështetjen e unmikut e organizojmë ne në qendër medialin e Graçanicë. Qendër Lavicë. Pra, isha vërë sot janë barka Bajram Qerkina, i kryetari i qendrës burimore, zonja Silvana Marinković, nga shoqata e personave të kidnapuarve dhe xhugëve në Graçanicë, dhe zonja nga Shtrpca kërkoi falje për ndryshimet në panel këtu. Sot do të ishte edhe Milica Radovanović nga Nisma e Re Sociale, por për shkak të rastit të vdekjes nuk pati mundësi të vente. Përfaqësuesit e Beogradit dhe Prishtinës, pra Albin Kurti dhe Aleksandr Vučići, kanë nënshkruar deklaratën në Bruxelles, ku të dy palët detyrohen që do të implementojnë detyrimet e para-para përsa i përket personave të pagjetur, si dhe bashkëpunimin e ngushtë për identifikimin e varrezave dhe të përcjelljes së varrosjeve. Aty janë edhe 6-7 pikat e tjera. Në këtë bashkëpunim do të jetë i përfshirë edhe Komiteti Ndërkombëtar i Kryqit të Kuq dhe Komisioni Ndërkombëtar për personat të zhdukur. Zotëria Qerkina, do të fillojmë nga juve. Si shihni ju këtë deklaratë, çfarë prisni nga kjo dhe në çfarë mase ka për të ndihmuar që të zbardhen rastet edhe të 1621 personave të zhdukur para, gjatë dhe pas konfliktit në Kosovë? Urdhran. Pyetja se si e shihun, s'pore përshëndes këtë televizion, këto media të cilën jeni këtu, po edhe dy të quaj motra, të quaj vajza, të cilët përpjekën për zbardhjen e fatit të pagjetur, ne për shoqatat të dhimbshme plot se 25 vjet. Si ne e shohëm apo Bajrami si e shef, si drejtor i qendrës burimore, përpjekjet e Ohrit dhe tash të Brukselit. Për ne familjarët ende është e mjegullume, ende nuk është konkrete, ende s'është të quaj të vërtetën ato që ka familjarët e kanë pritën edhe në Ohër edhe në Brukselë. Fillohet të flasin politikajt vetëm për politikë të cilët atyne u konvenon, apo atyne duhet të shohin edhe këtë pjesë që duhet jetë humane, edhe këtë pjesë që kërkohet fëmia, apo motra, vllau, baba, nona e të tjertë. Qka do të thotë të preqë që 25 vjetë pa përgjegje edhe 1621 person. Ne si qendër burimore nuk dalojmë as shqiptarët, as sërbët, as ashkalit, as egjiptianët, as turqit, as një njeri që është i pagjetur, është fjala për të pagjetunit. Dhe neve na intereson si shumicë çka po ndodhë në këto takimet të quajt nivellit nolt, e kërsëse nuk shohën në ato që ka jënë të obligu me konventat dërkomtore për të nadhonë për gjegje që ka jënë ka punojnë për personat pagjetur. Unë, qysh prej fillimi, jëm i kyqën në këtë proces, nuk ku mujtë me i gjetë asë një fjallë të cilat nuk i kumni tëri mësat. Bili-bili, me ramonën 2010-ën, këtërim bombandem, këtërim, ka kështë përzivar, nuk e ditë amon, mirë po si të qoftë, kemi boni strategji të cilat ka qenë 5 vjeqare. Të gjitha këtu pikat të cilat sot i përmenin politikajt, kanë qenë strategjin e 2010-shit. Bojnë pyytje për këtë në medijave. A thua prekin kryt këta politikaj, se qka kanë dojnë dishka e re për me stagnu plët që një 24 muj
pa u mojët një takim grupit punus apo komisionet qeveritare. Ne kemi dhonë shumë vrejti se kanë ngec për shkak politikës. A thu politika për imbrun kriminelt, apo donë më në asbord fotin e personave të pagjetur. Një familjar, qërë në nësët në Beograd, kemi pos një takim në Prishtin, edhe dërë tjerat i mushën sytë lëtë, tha po del krejt politika dhe të gjithë këta që po dolin para medijave, ma shumë për imbrun kriminelt, për ne familjarëve kriminele ka vesh njëmen, kriminel. Për imbrojnë kriminelin e jo të vërtetën. Kërkujem, edhe njëherë për përseris, se të bëhet kanë përdorë një komision i cili kishte me shty procesin apo grupi punus të fillon të punon apo komisionit qeveritore të binë në një gjumë të cilën duhet flotë fullet në atë pjesën homone e jo politike. Një apel të madhë e kemi poshë dhe do të kemë të njajten se të gjithë aktert të cilët miren me personat pagjetun të largohen nga politika dhe të kthehen në atë pjesën homone dërmjetësus që ka qenë edhe do të jetë kysh i kush në dërkomtar i cili është i pranum si humanitet në nivelin evropian që në ndihmon për zborin e fotit të pagjetën, po edhe aktër tjerë të cilët janë të kyqën në këtë përqesh. Sa për fillim e kom qikash dhe vazhdojmë atë tjerë. Hvala, gospodine. Ju falënderi, zotri Qerkinaj. Zonë Zhivković, qëfar prisni ju nga deklarata? A ka për të ngelur vetëm disa shkronja në letër, si që kishim më rastrin me disa marveshët e tjera dhe dakordime, apo palet që janë dakorduar për këto do të implementojnë po ashtu. Urdhrani pra, ju falënderit. Fillimisht mirë dita të gjithve dhe ju falënderit për ftesën dhe për përgjigje kaste madhe të gazetarve dhe të interesimit për këtë çështje. Është shumë e vështirë si një antar familje të flisni për një marrëveshje politike, sepse kjo është marrëveshje politike, deklarata, marrëveshja si do që ta doni që ta quani. Do të mundohem të jem objektive dhe se besoj në atë qëfar është dakorduar e fundit me 2 maj në Bruxelles, ndonë se nuk ka ndo një risi vetë marrëveshja përbët nga 9 pikë. E para është e mjaftueshme ku thuhet që duhet të implementohen të gjitha detyrimet ndaj personave të pagjetur. I vetmi detyrim të gjithve ndaj të pagjeturve është që ata të i gjejnë dhe mjafton që të gjitha mundimet të investohen në këtë që personat të kidnapuar dhe ata që janë të pagjetur të gjenden. Si familjare e cila që nga fillimi është duke u munduar të gjej bashkëbiseduës dhe ndihmë për të gjetur të pagjeturit, kjo pritja është shumë vështirë dhe rëndë. Një tjetër shenjë që do të ishte nga kjo marrëveshja fundit është se ndoshta ka për të zhbllokuar ndërprerjen e fundit të kërkuarit të pagjeturve, sepse jemi dëshmitarë që në 2 vitet e fundit nuk është mbajtur asë një takim, asë një avancim, asë një zhvarosje, asë një loj informate lidhur me personat e pagjetur. Po ashtu, si familjare, dhe besoj që të gjithë familjare të shpresa është ajo që në mban dhe shpresa që thjesht ky proces edhe pse nuk po muj të gjej një fjallë të mirë fillt edhe pse mendoj se proces nuk është fjallë e mirë fillt pra ky proces nuk mund të ndërpritet dhe nuk duhet të ndërpritet dhe të humë këtë farë linjen humane dhe duke qenë se
Çdo gjë ka rënë në nivelin që themi pjesë marrëveshjeve politike dhe pjesë politike është gjithmonë një lloj shkëmbimi interesave të caktuara. Antarët e familjeve shpresojnë sinqerisht që në një moment do të jenë pjesë e një interesimi të politikanëve që kjo çështje të zgjidhet në mënyrë të duhur, të mirëfillt edhe kjo është çësia vetme, pra çësia humane. Zbardhja e fatit të pagjeturve, çfarë ka ndodhur me ata dhe natyrisht përgjegjësit për ata që kanë, përgjegjësia për ata që kanë kidnapuar dhe kanë mbajtur, kanë krijuar viktimat nga këta të zhdukurit dhe po ashtu njëkohësisht edhe nga gjithë familjarët tjerë. Falënderit shumë, ju falënderit zonja Zhivkovic, zonja Marinković. Pyetja e njëjtë edhe për juve, si shihni ju këtë deklaratë, çfarë presni nga kjo? A ka për të ndihmuar dhe në çfarë mase ka për të ndihmuar të zbardhet rasti të kidnapuarve dhe të pagjeturve, apo do të bëhet diçka, apo do të mbetet vetëm në letër kjo? Urdhëroni, ju falënderit dhe ju falënderit për ftesën që të shqyrtohet kjo temë shumë rëndësishme për neve. Kjo është tema e të zhdukurve, duke qenë se kjo çështje ka ardhur deri te ajo që të diskutohet në nivel politik. Për neve është një jo seriozitet të e për i madhë, edhe pse gjithmonë flitej që kjo çështje është humane dhe se nuk do duhej të kishte lidhje me politikë. Megjithatë, kjo deri me tani është treguar disa herë që kjo çështje gjithsesi është politike. Megjithatë, nuk është hera e parë që flitet, diskutohet për këtë temë dhe miratohen disa konkluzione të rëndësishme dhe dakordohen, ndërsa që pastaj ajo marrëveshje nuk është respektuar asnjëherë. Çdo gjë që është nënshkruar tani më, pra me 2 maj, të gjitha këto ishin vetë të nënshkruara dhe të dakorduara në kuadër të grupit punues ku kryesues ishte Komisioni Ndërkombëtar për të zhdukurit dhe të gjitha këto pikë në atë kohë ishin shqyrtuar dhe të gjitha këto ishin nënshkruar po ashtu dhe ishin dakorduar, por se nuk ishin respektuar. Po të kishte interes që të zgjidhet kjo çështje, e që natyrisht nuk është në interes, deri me tani ishin shumë mundësi që të fillohet nga diçka, ndërsa vetë fillimi do të mund të ishte që ata të cilët kanë kryer krimet, ndërsa dihet kush janë ata, pasi ka dëshmitar, ka prova për shumë kryes të këtyre krimeve, që ata fillimisht të merren në pyetje dhe të niset nga një pikë fillestare, pre nga do të mund të filloje dhe të punoje dhe të kuptoje fatit të zhdukurve. Megjithatë, duke qenë se kjo nuk është në interes në veçanti tani, në 2 vitet e fundit, natyrisht se askush nuk ishte interesuar deri me tani dhe askush nuk ka marrë në pyetje kryeset e këtyre krimeve dhe natyrisht se nuk ka ndodhur asnjë zgjidhje e asnjë rezultat. Unë shpresoj si familjare e një personit të pagjetur që më në fund në një mënyrë do të kuptohet serioziteti i këtij problemi dhe që më në fund do të fillohet nga një fillim dhe se më nuk do të lihet me njan dhe që ne familjarët më në fund të kuptojmë fatin e familjarëve tanë. Ju falënderit shumë, zonja Marinković. Tani kalojmë në pyetje të gazetarëve. A ka dikush prej kolegëve pyetje për panelistët tanë? Faleminderit, Ardit Kika prej KTV-s. E kemi pasë se së fundi është bërë një farë aplikimi i qeverisë në Komitetin për Personat e Zhdukur me Dhunë në ICMP, që nuk ka qenë më herët, a prisni ndonjë rezultat saj, që vjen si rrjedhoje kësaj, duke ditur se ndonjë për kemi mbetje që janë zhvarrosur tashme, por kjo organizat dhe me thënë ndihmon edhe për ka identifikimi i të pagjeturve për i personave dhe me thënë që janë
të zhvarosur edhe që janë gjetë mbetjet me u lidh me familjarët e tyre. To je pitanje za svotra. Pokušat ću ja ovaj. Do të mundohem unë të përgjigjem. Dhe me qëtë mi janë këtu, nëse ju kam kuptuar sakt, po janë disa të mbetje mërtore në morgun e Prishtinës, të cilat për një kohë të gjatë janë aty, nuk kemi shumë informata lidhur me atë, se çfarë po ndodh me këta trupa. E dim që ka filluar një lloj procedure me të cilën do të ndihmohet në identifikimin e më të tjeshëm, më të hëllësishëm të trupave që janë aty dhe ndërlidhja me familjarët që kanë të zhdukur. Sinqerisht, shpresoj se kjo do të ndodhë sa më shpejt që t'jetë mundur, sepse nga shumë shkencëtar, ekspert forenzik e kam kuptuar, të lëm anash tani politiken, edhe pse mendoj që mbajtja e trupave kaq gjatë në morg ka një lloj pjesëmarrje edhe politike, pra që shkencëtarët dhe ata ekspertët e forenzikës thonë se vetë trupat mund të na thonë shumë më shumë se që mund të na thonë njerëzit e gjallë, kështu që shpresoj sinqerisht që pasi shkenca të marë përsi për pushtetin, mbi hullumtimin e fatit dhe personave të pagjetur dhe të ndëlidhjes e këtyre trupave në morgë, do të dim shumë më shumë për ato dhe ndëlidhjen me familjarët, natyrisht nëse ka dhe besojmë se ka. Është prej këni tim e dhimshme, po për këthena pak mrapa, une jam i knoqën që ta quj zoj apo zojish që thët e kom një shpres se do të zhblokohet problemi personave të pagjetun në takimin në Bruxelles. Unë mendoj që ajë duhet zhblokohet, por njëherë për njëherë është bloku edhe ma kesh se që ka qenë. Ne. Dë, kjo tema që është pytë rrëth e cime pes i cili ka punu që është prej filimit me organizata kur është hapun qendra e mjekësish ligjore në Rahovec me Hoxha Pavlen Bajram Qirkini u konjë kyqen atë. Dhe shumë pak kush din se qka është bon apo qka është thonë për qendrën institutit mjekësish ligjore në Kosovë. Hoxha Pavlis atëherë është bon i padi penale se lujnë majtap me eshnat të cilët gjinën në për institutin e mjekësish ligjore. Para këtune medijave dhe shumë herë e kumë përdor, e kumë lutë shtofin e atë hershëm, ku kumë kërku, mërën një dorë temen, dash një kompë, cilën pjesë dënit të trupit tim, vetëm me këto mushtra që i gjinën në institutin Masloni. Po vjen koha, kumë bisedu edhe me Metien, një njeri i drejtorit të balkonit, me Ketrin, kushin nuk di që shë e kohë mbjani, shef i emisionit të ishën pisë. Merë në me men, prej atëherit, vetë Mitrovica i ka zhvoros 81 trup, pe 120 që jenë voros gabim, 8 jenë dojnë gabim. Me iniciativen e Bajram Qirkini, të i bindë familjarë që duhet me dhonë gjakë edhe me kontrolu. Qa të kanë gëllë? Në institutin e mjekësish një gjurë e cili është sëtë në Kosovë, atë duhet punojnë, këmë thonë njëherë, po thonë prapë, me argumentet jashtë zakonishmet, më dhoja,
duhet punojmë spoku prekuroria nja një vetë për me zborë dhe fotin e aty në pjesëve trupore që ajnë aty, por edhe trupat të cilët nuk i besojnë ADN-s me dhonë gjak. Prej punve të cilat bohen të zvarituna në procesin e personove të pagjetën, kanë hu besimin njerëzit me dhonë gjak edhe pse janë 2000 vetë të vërrosën pa ADN-n. Pse po thonë kështu? Në Mitrovic gjinet njeriu i cili ka hub 4 djemë. Ju ka mbyll dera. Kush që eshtin me dhonë gjak ju, se matraposat, njerë që i bojnë trekti me njerës, edhe sët e kësoj dite, ajnë mërdore qënë tranjerka, qënë ishqim, pako, se thetë nuk janë vish 4 djemë tu, po janë edhe dikun përmi 100 vetë, ka i man Beogradi peng. Kur kemi folën në Beograd, se kështu po ndodhë, për gjegjën e kumorë dhe kom me shkrim, për Veljko Dalovicit, ndodhë me morë thmi, se na i kemë edhe, si që dini edhe 110.000 jandet, për gjegjën nërë 4 vjetë, me i trafikua, me i shita, me bon trektime ta. Por të rritunit që jenë morë të gjollë, gjollë nuk kemë dokumentacion që kemë. E kemë me shkrim. Por mos zvorja, mos puna e realitetit që familjarë të kërkojnë me punu, nuk punohet sa duhet e ja hopin, gujnë, me blu, majtap, me shit, tili farë filozofie, rreth personave të pagjetën, mos puna e institucioneve mrena edhe ndërkombëtarëve. Edhe që të përdojmë, me tarien, kompost ta kem zdi so herë. Ka orë Mitrovice, ka bind njerën mja prish për mendurën mas 12 vjetë që i ka vërrosh 2 djemë. Se janë pjeshtë të trupit filonit që aty. Tarja, më sëmështin me tonë se i ka 2 djemë pas gjetën mja prish edhe njerë për na vjenë shumëron. E këna bind, mi prish edhe janë dollë 2, janë jo, po 3 vjetë në një vërrezë. Do të thotë, pytje e cila është bon, nuk punohet sa duhet mrena. Kanë shku në hakë të ketrini me lypë njerëz me ordë me ju ndihmu. Kështë i kështë dërkomtari ka shu dë. Edhe shumë tjera vene kanë thonën, veç punoni se na ju qujmë njerëz, jo e s'kem eksperta, tash i kem dyrë shqiptorë, do të punojmë, plët që sa vjetë gjithmonë kemi morë përgjegje, do të punohet në qendër, do të punohet në institutin e mjekësisë ligjore, mërë në mëmen, plët që 2 vjetë drejtorë s'ka. Uho, që asim këzaliu, aj tjetëri dhe ndërhjeke, kjo tjetëri 6 muj, aj tjetëri 5 muj, ajo tjetër sen, edhe halo drejtorë të regullë instituti i mjekësisë ligjore s'ka. Pse për thonë këton? E tha se nuk kena bëllë informota. Edhe informatat që i kena, qash fort i zbutin, do të bëhet. Edhe sa vjetë do të bëhet, brubëra? Unë që 25 vjetë, i bona 85 vjetë të pritë me një anëth, jashtë zakonisht tronë, jo përveç djolin tëmë. Kur rollë flasë, po s'kom qore pa fullë, se ka ardhë kuha, qësh unë ka dhekë boba pa ditë për bovë vetë, qësh ati ka dhekë boba, pa din të jetë pejtë 12 se kënina, jem një familje që e di që ka të me thonë të pagjetunit, dhe sët, në një kohë, në një shekull 81, asë 2000, sa është shekullu 23, nuk është 21, asë 20, për shekullu 23. Ta shka, me orë rani, unë me i morë lakmi qipës, mas 60 vjetë, asë ashtë të përdojnë me bonë? Apelin e kena ne familjartën, politiqortë, ne të largohën, ne të kopët, seriositeti, për personat pa gjetën në pjesën homone. Jo vesh ajshën pisë, jo vesh kyshit kush, jo vesh akterve në dërkomtarë,
po edhe aty në vendur, i lusëm, ne të gjojnë formulen, ne të ulen, ne se në Kosovë dhe që të për thëmë, asë një sen nuk u bon që zdijet. Kosovë një veçin ka vro, një qen ka vro. Si ka kris pushka ka porë, teri me sëtë, gjithë ka dihet, s'ka është. Pse s'po donë, edhe një herpi për sërisë, fjallën e një familjari, se këtu po mbulohet krimi i cili është bon ndaj popullatës të përgjetën. Teri sa gjithmon krimineli mbrohet e nuk del e vërteta, ne kena me vujt ende generata e generata tjera, përshka këse politika i konvenon me shty procesin sukur në institutin e mjekësisë ligjore, sukur edhe në përgjësi të gjitha. Unë edhe në erë po bëjnë një apel, me dijet në ndihmojnë se ju e një ata që jau qelë një vesh politikajve, edhe jau qelë një vesh të mirë thash, po edhe sytë të këshyrin me një humanitet tjetër. Une nuk e di, para këtune medijave, qa ju kena bërsh, të thomë se shka i na morë vesh me këtu takime nivelin matë nëllët. Kemi pritë shumë. Kemi pritë shumë nivelin e nëllë pej dy polve, dërmjetësus, Amerikanë, dërmjetësus, politikajtë, kum posh takime edhe me lajqorin, ka qenë institutin në qendën bërimore, ka premtu për qitë komisionin bikëqyrshqiu, edhe atëherë ka premtu. Tash jë ndonë dhe tjera senet të cilat nuk po mui këtu mi përmenë, përshkak të qatyne që në angojnë e thunë valoj edhe këta kë kanë mush politikë. Unë për asojnë e kom qef me ikë, kom qef me folë edhe me bisedu konkret su ku që e boni pyytjen të cilën a ishtë pia pe filimi. Po thëmë, njëve nga ka përkro edhe besoj edhe sëndë kem një mini projekt të cilën nga ka përkro dhe jem të e realizu 100%. Faleminderit. Faleminderit edhe një herë. Apo të gjojmë, po. A keni edhe na i koment për rastin e fundit me sa di mui në kalium, kur jenë majtë stërvitje ushtarake në Batajnice dhe kanë qenë prezent me sa e kom po edhe presidenti i Serbisë edhe shefi zyrës për Kosovë dhe lista sërbe kështu me radhë. Pe familjarëve, të ndërura me dje, ka qenë vetëm Bajram Qirkini me pranxhetën Komisionit Qeveritar, por pe familjarëve këm qenë vetë unë Batajnicë. Atje janë 8 grupa të cilët janë fut ofër 800 vetë. Imazhet satelitore e kanë zbulu se janë shku në pjesën e gjëvetis Batajnicë të ushtrisë. Oshë zbuarë foti i 800 e dishka njerës. Se shka bohët a bohët manevra, a kanë se atu poligoni i gjëvetis është. Se shka ndodhë mrena në kazermat e ushtrisë, ato jënë gjona politike dhe sekretit e një shteti që cëllët nësë kemë të drejtë për zihëm ose shka bëhët. Por, njësë i familjarë, ku edhe me të pasën dhejtin të shkuj, kemi kërku që të nga lejohet të futët një plakat që të qojmë lullet që shqojna në Kosovë para kuvendit edhe të kemë në një vorez që ka qenë me mundhe për neve në Batajnicë. Përgjegjën e këna posën prej tyne se do të bojna një plakot, por ju në Batajnicë se aty duhet regullat ushtaroke, nuk mundesh me hi kur ti dush, ose kur të caktojsh më ardhë me shumë kontrola, me shumë të mëdoja mrena për mrena. Ne kemi pajtu dhe kemi thonën, edhe para Verko Dalovicit, edhe pa shumë strukturave politikë shëshurë të cilat janë në Beograd, me pas një obelisk
kur do të shkojmë, a 15-15 do të kërkojmë me qitë edhe para kuvendin në duht lullet, pse nuk është bon. Soj përket batajnicës, unë vjen shumë keq, por duhet të thamë, tek qitash, e përmenin kur u vynë politikisht, e shumë rol herë, thuhet se ka qenë masokra ma e modhe për të njerët pa mbrojtin. Ti marsh në Kosovë, ti qesh në batajnic, është punë e modhe. Ju ka dorë gjumi që tash me thonë batajnica, batajnica. Batajnica o bon, qysh fillim. E flasin kishë vokën edhe ajo kry. E flasin rëdnicin edhe ajo kry. Hajde të flasin tash për sjenicin, 20 autobusa, ka 40 vjetë, bojnë 800 vjetë, se përmenë kërkush, i iken. Pra me kumpovë, vjetë ka dolari që i thëtë, ne, qatë ku të filoni me punu, ne do të jemë 24 uar bashkë me ju. Hajde më regjone gjumët për bashkë të filojnë punujmë, e leni këto që ka ndodhë, lenaj ne familjarëve të kërkujmë që të drejta tona me quni lule, para atë në veneve të sëllat janë anë. Kudo qoftë, qender, mi dislavije, është neznat një jonëka, edhe shkojnë qesin vjetë për vjetë, lule, për shkak se ka qenë lëftori maj drejti dhe maj furti, mi disbëgrodi. E neve në përnalejot, me posë, dikon një plakot, me shku, me qitë një lule, së ku qitë dhe shkojnë pasëmletin, tu ju faleminderu, edhe atje me dijave, edhe të rrezës të mulakt, që gjithmonë kanë thonë po, po ende politika nuk po lejon. Çka o dosht me të thonë edhe diçka për batajnicë? I komentojnë politikajt kur i vynë. Unë i kon komentu vjetë për vjetë, por nuk kanë di. Tash, po i komentojnë pse kanë bon manevra ushtria sërbatu. Atë bojnë gjithë manevra edhe mësohen gjyëti i vinë pe Amerike, pe i zdi kohit, vinë i vinë me familje, ko përshimurën, për mi mësut, vinë me gju, me orën zjarëmi, e si do mas me pishtuljeta. Nuk e di a keshë i kjort, e që va pagat, por kër e përmen batajnicin, kër unë këmë qenë aty, besëmni, kër vlozën për ju thamë, nuk ko venë që së ndridhët, nuk ko sen që së ndridhët, kër i këmpo sa eshnat jenë zirë për e atujt. O shte rond me përmen batajnicin. Mis me përmen, se le mo më shkua dhe me po. Talion, më shne kopit të një? Hvala, Ivan Milković. Falënderit, Ivan Milković, pyetja për Silvanën ose për Jasminën? Po, pasi zotri Qerkina i përmendi Veljko Dalloviqin, ka publikuar që Prishtina po blokon hetimin në 9 vendodhje për të cilja Serbia ka informata shumë të sakta që ka vareza masive aty. Fillimisht, a presni që Prishtina të lejoj fillimin e hetimit në këto vende, e dyta nëse ju njëjtë si zotri Qerkina i do të organizoni atje të shkoni me lule dhe me krora lulesh? A keni quar ndonjëherë luleve në liçen e Radonjicit, kur e dim që për shembull një hoqë të madhe rrëzohen përmendoret, hiqen flamujt në vendet ku kanë pësuar serbët, ku me vite me radh hiqet tabela për gazetarët e kidnapuar afer avesit, pra thjesht vetëm sa për të dëgjuar mendimin tuaj lidhur me gjitha këto. Ju falënderit për pyetjen e parashtruar. Ne, jo, vetëm se nuk kishim mundësi të shkonim dhe të vendosim lule në vendet ku janë varosur dhe hedhur serbët e vrarë, nuk kishim mundësi madje as të shkonim të vizitonim ato aty, sepse asnjëherë, askush, dikush nga familjarët tanë nuk ishte në gjendje të shkon të viziton të këto vareza dhe vendet varezave. Për shambull, Koshare është një vend ku duhet të punohet, të bënë zhvarosjet, por të gjitha këto pëngecin për derisa
e gjithë Serbia është groposur. Gjithandaj ku është kërkuar që të bën hapet e gropave dhe çdo gjë është hapur, megjithatë ku janë varrezat potenciale, ku janë të varrosur jo vetëm serbët, por edhe shqiptarët. Për vite me radhë pritet zhvarrosja e këtyre varrezave potenciale, por aty kemi vetëm premtime dhe asgjë tjetër. Ne disa herë kemi kërkuar që më në fund të fillohet të kuptohet serioziteti dhe që të punohet në këto varrezat potenciale. Megjithatë, siç e dini edhe ju, për shembull Zhilivoda ishte filluar zhvarrosja dhe pastaj Gjoja është paraqitur një flak aty, natyrisht që neve për cilim situata jonë është ashtu dhe situatën e kemi kështu që ne çdo gjë për cilim si duhet. Kjo flak nuk është paraqitur vetëm kështu, është bërë me qëllim kjo flak, përsa i përket për mendorëve, jo të më rahë vetë. Pra i vendosur për mendorëve në vendin, ku është zhdukur gazetari Ranko Perimiq, zotri Slavuj, edhe ajo për mendore, regullisht rënohet, shkatrohet njëjtë si përmendorja që është ngritur për viktimat në komunën e Rahovecit dhe edhe kjo përmendore rënohet regullisht, por edhe ripërtrijet. Është një dëshmi që nuk respektohen viktimat. Fatkecisht, kështu është politika që të mos respektohen viktimat, respektivisht që këto viktimat të mos pranohen, sepse ata në këtë mënyrë duan të dëshmojnë që në fakt këto viktima nuk ekzistojnë, të shkatrojnë të gjitha provat, ndërsa e dim që në veçanti në këtë moment tani gjykata speciale ka filluar me punë dhe po të bëshën të gjitha këto dhe po të zhvarrosëshën të gjitha këto dhe po të bëjë identifikimi në morgë i 350 kufumave, këto dhe të ishin prova kunder atyre të cilët për momentin, të cilëve ju gjykohet për momentin e gjykatën speciale, kështu që tani nuk është në interes që këto të zbulohen dhe këtë kuptohen këto. Morgu në Prishtinë për shembull ka mbi 350 trupa dhe këta trupa për një kohë të gjatë janë aty. Me metodat më bashkohore janë paketuar aty dhe konsiderohet që ka numër të madh të trupave serbë. Me gjithat, edhe ky proces ka ngecur. Pra, procesi i identifikimit ka ngecë, edhe aty ku ka trupa, nuk dojnë të punojnë. Qfar ne si antar familje është mund të themi, jemi të jetë të dëshpëruar, shpresojmë se paksa kjo politikë ka për të ndryshuar, edhe pse nuk duam që kjo të jetë pjesë e politikës, por kjo është pjesë e politikës dhe shpresojmë se kjo ka për të ndryshuar dhe të niset me një rrugë të mirë fillt që të i gjenë të vrarët, jo vetëm serbët, edhe vrarët, shqiptarët e vrarë, edhe serbët, edhe romët e vrarë, edhe të gjithë kombë tjera që të mund të vazhdoj tutje të zgjidhen disa problemet e tjera, ndërsa që kjo të jetë mbi të gjitha, fillimisht të zgjidhet kjo problem që të mund të vazhdojt tutje. Ju falënderit. A bën edhe në shkurtimisht, ju lutem. Ju falënderit për pyetjen. Përmendet potencialisht 9 vendodhje dhe nëse presim që të fillohet me punë dhe hulumtim të këtyre vendodhjeve, unë mendoj që janë shumë më shumë se 9, por se kishte qenë mirë që të fillohej spaku nga njëra prej këtyre 9 që janë. Nuk kemi mundësit këtila që të shenjojmë ditët dhe të vendosim lullë edhe kjo të jetë për cilë në publik, në nivel lokal,
të gjukurve në hoq, të madhe, mledhemi, shenjojmë këtë ditë, shkojmë në Gracianic, dhe kështu mundohemi të tregojmë pietetin dhe respektin personave të pagjetur. Një fakt tjetër që është dhe që ka nisë gjykata speciale, ndoshta pak si te për vonë, por me gjithat nuk është vonë. Kjo është që, ajo që është konstatuar nga institucionet ndërkombëtare që ishin 145 lokacione të vendaljeve të improvizuara dhe që për momentin përmenden vetëm 44. Pra, duhet të jetë një numër shumë i madh që duhet të hulumtohet dhe hetohet në Kosovë. Tjetër një gjë që është iniciuar po ashtu nga institucionet ndërkombëtare është shtëpia e verdhë që gjendet në Shqipëri dhe për të cilën është më së nevojshme që të hetohet. Dhe, si do qoftë, nuk dua të paragjykoj asnjë lloj situate çfarë do të dilte atje si e vërtet. Ky tregim ka dalë nga institucionet ndërkombëtare, hetuesi ndërkombëtar duhet të hetohet deri në fund. Ky tregim është i tmerrshëm dhe nëse dikush do të donte që ky tregim të mos dalë vërtet, janë mu antarët e familjeve, por duhet të dim të vërtetën. Dhe nëse shumica e familjarëve tanë kam përfunduar atje, dhe në atë mënyrë duhet të dim këtë. Ju falënderit. Kam unë vetëm sa për të fjalën kolegëve. Ti kthehemi deklaratës, juve si përfaqësues të shoqatave të pagjeturve, a ju ka konsultuar dikush lidhur me këtë deklaratë para miratimit të saj, ose më pastaj për të njoftuar për ndonjë hollësi? Këtu e kam fjalën edhe për Beogradin edhe për Prishtinën. Jo, mua personalisht jo, nuk e di nëse miqtë e mi kanë qenë pak më shumë të njoftuar, personalisht jo, as më parë, as më vonë, zakonisht për këto marrëveshje, negociata, deklaratat e tjera, mësojmë nga mediat dhe për vetë takimet e po ashtu edhe për përmbajtjen e deklaratës, kemi mësuar vetëm nga mediat. Po këtena vesh pak mropa për pyetjen e obeliskeve. Jasmina shpjegoi mirë se ato janë pjesë lokale ku nuk mund të njehëm plot që 3 muaj se shka folet për ato vene ku janë shenume me disa obeliske. Edhe politicionë shkujnë a vajtojnë së kur nonat apo motrat që din të vajtojnë për këtë qështje. Të kthejmë edhe një pjesë tjetër ku ne si qendër të Kosovës kemi bon shumë të ju thonë politikajve na duhet që tu kur jevrejt e kanë këtu e na 4.000 vetë e nuk e dim edhe që ka shku janë, pëse mësë mi posë një obelisk. Në kohën e partijës demokratike, është shty rrethoja e kuvendit për më bo një obelisk i pa dalum me shku mi që lullet me 27 prillit, që është shpall dit e të merit, apo të thonë dit e të pagjetur në Republikën e Kosovës. Gjdo kush, pej princi qarse dhe kush orë, e ka qit një lullje edhe ka bon pytje, sa vetë jenë shku edhe kon e përfalsan kë memorial. Gjithë së cili politikan, apo familjor, ja spjegon se këtu është një memorial që i përfalsan të gjithë ata të pagjetunit. Në mese ka një muri, knena janë këta që përkërkuhen, të një tjertë janë pa dalim feje, pa dalim
edhe një plakot tash iniciativa e trive e ka qit në tri gjuhët. Atëherë s'këna disht me qiti, këna qit shkollë dhe kemi thonur se kë obelisk i përfshin të gjithë. Kësi obeliski kemi lypë që të bëhet edhe në Beograd. Nuk kemi desht të thuhen asë në gjinë që ka shqiptor, asë që ka qashkali, asë që ka që gjepjan, për të pasgjetunit ose njerë të cilët jenë orë mërdore ofër nimi vetë, do në ta kemë një venë komisit. Ne qendër të Beogradit, ma zisë po bëhet, në pjesën ma të mëllët më sikë. Pytja e dytë, Jasmina, e thani dë vërtet. Kemi thonën se Komisioni Qeveritor ka stagnu. Bili-bili nuk është as kompletu. Nuk kemi post takim përveç me media edhe me shkrim e komorë pej ëndin hutit, i cili thotë se kjo ka është morë vesh. Ne ohër do të vazhdohet në nivelin matë nolët, ato në nënshkrun Vuçiqi edhe Albin Kurtin, nuk e dim, por janë dosanet të cilat nuk i kemi thonë para medijave, janë metë punë politike. Që ka që kena informota për medijave, so që njështë të njështë jetë, tjetër Dugazhini, tjetër sot këtu medijat e flasin ndryshi, detalisht më thonën të ullë, Besim Hoti, Besim Bislimi, dhe të thret të gjitha shëqotat, pa dalem kush, dhe të spjegohet se shka po të akordohet, shka po duhet ma të tje, ose në thonë në një minyrë se që kja qashtje nuk po shkon me shpejtësi që shjupi kërkoni, po shka kështë s'po lejuhet në nivelin më të nëjtë. Edhe këto nuk e kem të informum, me gjithë se këj Bajrami ka shku në zyre, edhe njenit, edhe tjetrit, edhe me 28, me 27 prillit, ju kum drejtu me këto fjallë kryeministit. Zotni, a do të na japni gjona konkrete për personat pasgjetur ajo? Për zgjegjen në komorën, Baca Bajram, unë do të punoj sa di edhe sa muj. Kumë bon pytje, ti din shumë, po sa munësh nuk e di. Por mësë harroni, se thmija është thmi. Kemë të drejtë, edhe kur s'kemë drejtë, nuk jem ata që këna kallë kere, si jem ata që vina me bon presion, jo njerëzor, por jem ka flasëm ato që ka është njerëzor. Me ta pak diska edhe i prekun për s'kom qore për e përmen. Shumëherë flitet se kriminellët janë në hak. Asë një herë, jo një herë, po asë një herë, edhe ata që kanë qenë për porë, edhe këta që ka do të thonë nesër, nuk krahazohen me njerë që dihen që i ka qurë 800 vetë batanicë e së morë asë një, pas kanë posë drejtë. Shumë hersh flitet për shpitë verë, me komentin dërkomtore është dole dhe është tonë nuk ekzistan, se jë kanë në bon. Ofer 108 vetë pej batanisë e thmi një ndolë. A thu, tash për duke ka me këshirë pëse në dërzu pa organe. Qito vynë t'i kopë politika e kushësit në dhemë neve krytë sepse nuk e kem në domenin tonë. Ajo formu në pjesë politike. Nuk është hagu për neve, është për politikë. Dhe si të thomë unë diçka për hagë, ose për pora, ose për masë, ose për shëshirin, ose për këto, ose për atë, unë gaboj, se nuk e njo. E njo se në Mitrovicë janë morë 12 kere, 12 kamiona, ku shënohen edhe tabelet.
dhe e në shkun pjesë të veriut, disa e në gjin 42 në Voreza, e tjerat e në gjin në Rudnic, e ata tjerët hala kërkon. 420 vetë, jënë njës prej Mitrovicës, dëshimtorët jënë të gjallë. Kush pëmbron? Politika. Kush nuk i qetë para gjikote? Politika. Qka mu imna me bëmë për politikë? Të lusën dërkomtorët, fuqin që e kanë, morale, materiale, politike, në ndimën dhe të qetë të drejtë, të qetë drejten në sbordin e fotit të persona pa gjithën, e përmenën dyja se na dojmë drejtësi. Drejtësi pa një fuqi, që shë kanë bon fuqin që sëtë pëkojmë, që ashtë të duhet të jetë një politikë ndërkomtore, një fuqi që na sbordin fotin e persona pa gjithën, se bon unitet bindën. Se politikës i konvenon mishty edhe 100 vjetë me kojtën, së kur që ka kojtë bob e bob gjysh për bobën e vetë. Unë do të vdes, nuk do të di për djonë. Po edhe shumë nona të cilat janë edhe para meje, 96, 97, që unë i vizitoj, edhe ato do të desin pa ditë që shi ka dikë burri, që shi ka dikë dhe. Por me apel kërsur, akterë në dërkomtar, për t'ja mbyllë guen Belgradit edhe Prishtinës, i kanë i mozhe satelitore edhe një erë përdori, që mujnë të myllin këtë proces me një ku shumë të shkurt, kure kanë serios edhe ma shpejt. I me të bësh Jasminës, apo nuk e di edhe cila thatë, për saj përket institutit mjekësisë ligjore. Për trupa ka shumë pak. Pjesë murtore janë 300 e dishka pjesë. Oshtë krohi, oshtë dora, oshtë koma, nuk e dim duket ke posë rast me vizitu, unë e kom posë shpesh herë me vizitu, ka edhe ndë pjesë kur ka qenë të aria, të cëllat janë të përzime, janë të krelonit kodhë, janë të parashifet, mashketisës e të borit, nuk e di, trepqese, të kodhën për klekit rije, janë në përkese vogla për të kodhën, nuk kanë dhonë sa duhet rezultate. Me këtë adënen e re edhe kimja flokit në kuft, ka me dhonë rezultate. Kështu e kemë përgjegjen saj përket, atë trupa ka shumë pak, edhe ata bili-bili dihen që s'duan me dhonë gjak, të jetë janë vështë e Mitrovicës, ka edhe tjerë. Po pjesë të mërturë ka ma shumë të cilat duhet të dërzohet familjës ti bashkan gjitë të aja pjesë mërëtore. Qërkini, jasë izvinjëm, ne më më është nëgë vreme. Zotri Qërkini, kërkoj falje, nuk kemi edhe shumë kohë, a mundëni shumë nga dalju edhe Silvana të përgjigjeni. Nëse ju ka ftuar dikush, ose ju ka konsultuar si antarë të familjarve, para dhe pas miratime, dhe ju ka njoftuar për ndonjë holësi, e kanë fjallin edhe për Beogradin edhe për Prishtinin. Vetëm shkurt ju lutem, sepse do shta kjeve dhe ndonjë pyetje tjetër nga kolegët. Kështu, përsa i përket konsultimeve me familjarët të pagjeturve, asë njëherë nuk janë konsultuar me neve. Gjdo gjë që kemi mësuar për mes medjave, edhe pse, jo vetëm unë, por edhe shumë familjarët të tjerë kemi kërkuar që një pjesë e ekipit të negociatave të jetë dhe dikush nga familjarët të pagjeturve, që të mundën e aty drejt për drejt për deri sa janë negociatat të përmendin në një gabim dhe të kërkojmë ato qëfar ne si familjarë do duhet të kërkonim. Me gjithat, neve nuk arë, na është mundësuar kja pra këto negociatë në banë, vetëm në nivel politik dhe ka përfaqësues politik, vetëm dhe natyrisht nga bashkësia ndërkombëtare që neve natyrisht na bënë shumë dëmë, dëmton edhe zidhin e këti problemit të pagjeturve, shpresojmë duke qenë se kemi kërkuar shumë herë që të bëjmë pjesë ekipit negociator që më në fund të marrin deklarata tona, dëshira tona, qëfar të kërkohet aty, sepse nëse është nënshkruar që edhe Beogradi, edhe Prishtina të ndajnë gjdo gjë që kanë arkivat të veta,
kjo nuk është asgjë e re për neve, sepse kjo vetë se ishte dakorduar disa herë. Nëse dikush ka dhënë, dhe çfarë ka dhënë nuk e dim, por e dim që bashkësia ndërkombëtare, respektivisht komiteti ndërkombëtar i kryqit të kuq, me përmes grupit punuës ka marrë nga të gjitha vendet të cilat në vitin 99 kanë qenë këtu, mbi 4 milion dokumente ku flitet për gjitha krimet që kanë ndodhur në këtë territor, dhe se kjo është mëse mjaftueshme që të niset nga diçka. Çka vlen kjo kur gjitha këto janë dhënë, janë dokumentet, janë provat dhe askush nuk i ka shfrytzuar këto. Andaj do të doja që ne të ishim pjesë e këtij ekipi negociator që SPAKU do të mund të i tregonim gabimet e tyre dhe faktikisht atë çfarë na nevojitet neve te mase. Faleminderit, zotri Qerkini, juve. Për meni, Jasmina, për Silvana, e vërteta është se kemi kërku, ti jem pjesë e dialogut, por në atë pjesën kur mohet gjonat homone e jo politike. Mjerisht hala nuk është morë asë një familjarë me shku, me bisedu për me mujtë, mu informu se kërkush nuk mundet mi kuptu sa familjari edhe me au shpjegu familjarëve si Silvona, si Jasmina, si Bajrami, si Negovani, e shumë nona tjera të zëllat kanë kërku mëti me konë si pjesë e grupeve dialoguese. Mirë po, aja nuk pjo konvenon politikës edhe kanë ametë që është këna metë edhe që është pëmonë në me informu. Soj përket kësoj pjesës tjetër, unë gjithmonë iki prej politikës, edhe pse s'pëkim qore pa përmenë politiqorët, unë iki politikës përshka këse mu më interesën për zbordin e fotit pa gjithën dhe apeli i unë është që të nënimojnë të gjithë aktërët të cilët janë të evoluum në këtë proces. Edhe një pyetje, pra kush është përgjegjës që në dy vitet e fundit, si që tha edhe Jasmina, nuk kishte bashkëpunim, takime dhe në përgjegjësi punë në zbardhjen e rasteve të zhdukurve, të pagjeturve? Duket se e keni marrë përgjegjën qysh edhe në fillim, se politika e ka stagnuar procesin që nuk shkon për para. Kanë qenë dy fjallë drona për Serbinë të cilët nuk ka prenu, e ma vënë, po. Takimi parë si ka qenë, kanë thonë nuk bëhet me konverë këtë Dolovici, se të ka donë kriminelë. A i ka lipë me bënë pa dinë penale. A kanë bënë se kanë bënë nuk e di, por vëqishi nuk e kanë rruva si ka shku ndërmen për të mbru. E dyta kanë thonë, është morë njerëzit me dhunë, me hek fjallën dhunë, ose me forcë. A thu, ko kush që mendon, ose që është njeri, e thet jenë shku 400 kilometra, apo 2 kilometra vërros njeri, me qefa me dhun, me forcë apo forcë. Nuk ko kush që mundet me mendu, që nuk është përdorë forcë gjatë luftës edhe dhuna. Të gjitha këtu, jenë kohë të farë lojnë është politikët të cilat ne na brengë aja jo seriziteti për personat pa gjithë. Nuk stagnohet grupi dialogus, Komisioni Qeveritar, për këto dy fjallë të cilat thuhet dhunë apo me forcë. Nuk e di se çka është ka mendon politika e njënë e tjetër, po edhe mjerisht edhe ndërkombëtar, pse kopën për disa gjona të cilat nuk janë të mira as për neve, as për ta. Povodom togë, lidhur me këtë çështje, pse dy vjet nuk është bërë asgjë dhe kush është përgjegjës?
Gjibajra me tha shumë mirë që politika është përgjegjese. Pjesë e bartësve të kësaj politike ka qenë kryeministri Kurti, kur e ka ndërprerë bisedën lidhur me çështjen e zbardhjes së personave të pagjetur, sepse Veljko Dallovic është në krye të komisionit për persona të pagjetur. Tash unë nuk e di sa vjet është në krye të këtij komisioni, të mos gaboj, por e di që është më shumë se 10 vjet dhe se me, ka punuar me përgjësit plot punën e vetë me para ardhësin nga edhe kolegun e komisionit qeveritar në Prishtinë. Kështu që, për një herë, ti pengoj kryeministrit Kurti që Veljko Dallovic është në krye të komisionit dhe se nuk do të bashkunoj me të mendoj se kjo është një pabërgjësi gojë e madhe nga njëra anë. Nga anë tjetër, janë negociata dhe negociatori nuk e zgjedh pala tjetër, pra nuk mund të zgjedh negociatorin pranë, se është serioz, pra çështjen e zgjedhjes atë nuk duhet të kërkoj arsyetime për të punohet në këtë çështje. Kështu që ndoshta kjo është pjesë e përgjigjes. Kush do të ishte më përgjegjës për ngjesje dyvjeçore lidhur me mospunë në këtë çështje? Urdhrani. Përshëndetje, Kosovë Gjoci, Euronews. Kam një pytje për gjithë edhe një pytje për zonjën Zhivković. Fillimisht dhe daja di qka keni bo që gjithë, duke qenë se përfaqësoni familjet e të pagjeturve, për të bo presion do shta të qeritet e dyja vendeve për të bo ma shumë, ose qëfar duhet me bo realisht jo që të dy qeverit. Agja Bajrami është e gëgja kritik ndaj qeveris në Kosovë, ndërko që nuk shtetë dëgjum shumë sa i përket mës bomjes kur gjo për rejonës Beogradit. Edhe një pytje për zonjën Zhivković e për mene shpinë e verdhë, besoj një djeni që në Hagë po gjikuën dhe njerës për shumicën Kosovë të pafajshëm, akuza ndaj ty në fillimisht është bazu mbi raportin e Dick Martit që përfshihet edhe shpia e verdhë, edhe pak për se me fillu gjykimin ndaj ty në, është riformulu akt akuza mbi cilën normalisht shpia e verdhë dhe ndoshta 90% apo 99% e raportit Dick Martit është hudhë poshtë nga një prokurori ndërkombëtare, pra ajo e Hagës. Qysh mundi me kërku prap hetim, apo nuk po i besoni këti rezultati që e ka dhonë Haga, sa i përket shpizë vjertë konkretisht? Faleminderit. Hvala na ovo. Ju faleminderit për pyetjen. Shumë vëmendje e për cilë procesin në Hagë, edhe nuk po e përmenda asë një emër, sepse është proces dhe, si që jemi të akorduar, nuk duam të politizojmë, ndërsa akt akuza që është publikuar në anë në faqen e Gjykatës së Hagës përfshin edhe 4 vende në Shqipëri, tash është kjo 90%, 50%, sa do të qoftë përqindje, 4 vende në Shqipëri janë të përfshira si vende potenciale, ku janë bajtur njerëzit, kundër vullnetit e tyre dhe tani është në tapë setimi se qëfar ka ndodhur saksisht, kështu që nuk mundeni krejtësisht të hedhni mundësin që kjo nuk ka ndodhur fare. E përsëris, vetë ideja është tetët mërshme dhe nëse dikush do të dëshiron të kjo të mos jetë vërtet janë antarët e familjeve, unë nuk do doja që baba im të je këtë përfunduar aty, por duhet të dhije të vërteta dhe nuk bën hidhur ash lekt dhe të anullo të lijen me njan ato që janë zyrtare në akt akuzën e Tribunalit të Hagës. Përsa i përket kritika dhe natyrisht që ka hapsirë për kritik për të dy palet dhe përgjithësia i takon edhe njërës edhe palis tjetër, sepse kemi ardhur në një moment ku nuk punojnë hetuësit, nuk punojnë shkenca, por punojnë politikanët. Dhe se që e thashtë që në fillim, politika u dhiqet nga interesat e caktuara. Nëse neve në një moment si familjar të pagjeturve dhe të pagjeturit do të jemi në interes të dikujt që të arrijet marrëveshje, nuk mund të hamendsojmë këtë. Dhe kritika është
tek të dyja palët. A mundem edhe unë vetëm të shtoj diçka përsa i përket pyetjes tuaj dhe të ju përmirësoj që përsa i përket hetimeve për shtëpinë e verdhë nuk është hedhur, por që të hetohet shtëpia verdhë duhet pëlqimi ati vendi sepse me gjithat kjo është në Shqipëri është një vend i cili është një vend tjetër që të bëhet hetimi duhet të miratohet nga ana e prokurorisë tyre kështu që vetëm sa për t'ju përmirësuar kjo nuk është hedhur kjo me siguri ka për t'u verifikuar sepse ne vemi në këtë proces dhe kjo na intereson veçanërisht neve kërkoj madje edhe përgjigja që kemi marrë ne nga personat kompetent për hulumtimin e kësaj pjesë aty është që ata kanë dëshirë të hetojnë përsa i përket shtëpisë së verdhë, por se për ta bërë këtë ata nevojitet pëlqimi nga prokuroria në Shqipëri. Kur të sigurohet kjo për të bërë këtë sepse thonë që ata jam duke punuar në këtë çështje dhe se shpresojnë se përfaqësuesit e pushtetit të Shqipërisë do të kenë mirë kuptim ndaj këtij problemi dhe se do të lejojnë që të bëhet hetimi dhe siç e tha edhe Jasmina, neve si familjar, më së paku dëshirojmë që kjo të dalë vërtet, por që të mos mendojmë edhe për këtë neve dhe të mos bimë edhe të zgjohemi nga gjumi me këtë breng, është në interesin ton që kjo të hetohet dhe që pastaj të provohet ose të demantohet që ne si familjar të dim vërtetën e vërtet. A kemi ndo një pyetje tjetër? Kam pyetje për të gjithë juve. Si vlerësoni këtë që në këtë deklarat që janë miratuar nga Beogradi dhe Prishtina në Bruxelles nuk ka kur far afati? Nuk ka se çfarë duhet të bëhet kur, deri kur duhet të bëhet dhe çfarë ju thot kjo në fakt? Po kena pak mbrapa, më përmen shumë. Një gjikot politike në hak, ashtë një fjoll, nuk kom qef, me thonë ato që nuk e di. Dhe politika në atë ditë mundohet ti mjeglon gjonat për ne familjarve e ashtë një fjallë diçka konkret. Pyetja ishë e ndëru me Jorinoz, apo, se qka na kemi bon për me bon një presion matë madhë të gjithë të këta akter të cilët nuk përna i kryin ato qka neve përna dhe. Qendra bërimore ka mojt takime të regull ta të ju qu apele të ndryshme edhe Beogradit edhe Prishtinës. Të ju thonën edhe ndërkomtorve, por edhe ju medijave, ndihmëna të zbordhët foti i të pagjetënve e se dëmës në ato venet ku kena dokumentacion me metër katëruar edhe me centimetra ku gjinën gjinja. Këto e kemi bon, her me shkrim, her takime. Kemi bonën edhe me familjarë të cilët janë në Beograd, tri shoqota të cilët janë kuishi tonë, kanë shku, kanë dalë edhe rënojnë në teritorin e Beogradit. Do të thëtë të gjithë ata qendrës bonimore, të cilët janë anku se s'poponohet kur gjo, ne ju kemi shku edhe në përshpia. Qendra bërimore ka bon ma shumë se që ka bon Komisioni Qeveritar dhe grupet punuse e mirisht edhe politika që e u përmen çfarë strategjie kanë bon apo ka strategji për punën e mateshme. Jo një herë, zoj, po shumë herë, kemi thonë më shkonin në Bruxelles pa pregaditje, pa strategji, apo të kini një punë të kjorë se shka matutje. Kemi apelu edhe të hetusit.
kom pas takim përmes ISMP-s dhe përmes ambasadorit të nderum Norvegjis, Suedis, ku kanë thonë se ne e kem një plan program për personat të pagjetën me ndihmën e tyne me donatorët të Suedis dhe është bo një plan program si në shëqot, po edhe ata që na kanë investu për me mujt me au qelë vesh që tyne që nuk po punohet. Edhe një herë po flasë, edhe një herë po thëmë, nuk jem kompetenta të flasëm për gjykotat të ndolta, të cilët i kanë mendu ndërkombëtarët, apo kanë me i mendu ende, por jem ka thumë, tre sa prokurorë janë hetusin, ne hetusi, tonën që këna bon pytje, në qatë takim këmë bon pytje, dhe personi që është në rrugë drejtar i hetusis, dhe tash e kem një ofertë me pos edhe 12 policë hetus në Republikën e Kosovës se kena pos për kitë kategori veç 3 vetë. Ti ja jap një farë loj shprese për ati takimi se do të zbulohen disa gjona të cilët me të vërteti kanë morë 12 vetë, nuk jenë pak në hetusin e të gjitha krimeve të cilët jenë bonë edhe me dota, edhe me ato që ai kemi dhonë një si familjar, por edhe që ai kanë edhe vetë në për i përmeni dikush arhivat. Ju mes bërës me diave, edhe ju që ai një prezent, edhe ata që përnën kujnë. Në që se e kumbo një krim, Bajram Qirkini, edhe të thëmë, hajde se që tu e kumë që, që ka shmetra e kumë fut, edhe e kumë dokumentin, lene qatë parodhë. Njerë që kanë bon krime nuk të regojnë ku i kanë qukë. Nuk shumë punu pa Jovan Kizhevak 6 vjetë. Nuk një që ashtu. Tash, folet në borë. Zërë kanë di që ka zhvetje në kolë në Mashketicë. Apo më ndoni që unë i kumore i kumë qukë atje, e, po të regoja e ju. Asë dosijet s'kam i të dhonë. Asë dokumentin s'kam i të dhonë. Po kush? Qa ta që i kanë përcjellë të erin Mashketicë. Qata që i ka ponën, ka shkujnë shrojsh në borë. Qata duhet me thonë dokumentin që ku janë. Numëri nena vynë tjeket i krelonit, tjeket i bëllacifësit, dhe të zbutët qështja e personove të pagjetur. Më spritni që qelen dësijet e atyne që i kanë bon krime. Jo, vërë. Ma universar arhivat nuk qelen bashkallaj. Jënë qelë policisë, atë kushtris, vetëm mundet me i hopë që ata që i kanë fotografu. Tjetër kush kur nuk besoj që i kanë muqirë. Kolegin se pitala, kako ocenjujete to shtë? Kolega pyeti si, e vlerësoni që në këtë deklarat që janë pëlqyu, më janë miratuar nga Beogradi e Prishtina, nuk ka asnjë afat, për shambull deri kur dhe qëfar duhet bërë. A mundën i u lutem, vetë se përfunduam debatin, a mundre vetëm shkurt të përgjigjeni edhe lidhën me këto. Që të tre, mund të janë isim do shta edhe nga Silvana. Zotri Qirkini, juve për ju lëmë për fund. Natyrisht që duke qenë se e gjithë kjo është politik, natyrisht se në atë debat nuk ka ndo një afat, sepse atëherë ata me këtë do të detyroheshin dhe do duhej të i bënin, prandaj, edhe nuk ka ndonjë afat fatkeqësisht, neve do donim që të kishte ndonjë afat të caktuar aty që të detyroheshin pastaj me kjo, me këtë, por megjithatë nuk ka dhe nuk është edhe në interes të tyre që ne si familjarë të jemi pjesë të këtij ekipi ku ne do t'i kërkonim të gjitha këto pastaj. Zonja Zhivković. E dini si, afatet kanë kaluar. 24 vjetë e që të mos dim ende se qëfar u ka ndodhur të pagjeturve, mendoj që të gjitha afatet janë shtirë dhe që kanë kaluar dhe se thjesht përmendja e një afati nuk do të kishte ndonjë kuptim.
për, pra, kanë dështuar që të gjitha institucionet, që nga filimi dhe nga zhdukjet e para në këtë teritor. Dhe nga ajo ditë e cën edhe afati i vënesave. Kjo deklarat, me sa kemi kuptuar ne, është e përgjithshme, vetëm duhet më vonë të mbajtë një takim tjetër i ardhshëm, ku do të bisedoj më në hollësi për këtë deklarat. Kjo është ajo çfarë kemi mësuar nga mediat, nëse politikanët në atë moment do të lidhen me ndonjë afat, nuk besojmë, duke qenë se imi në mbyllje, kisha shfrytzuar rastin që të dërgojmë një mesazh të përbashkët, që ne familjarët e dim dhe besojmë që ka informata dhe se ato gjithmonë kanë ekzistuar, dhe të apelojmë që ka ardhur koha e fundit që të dilet me këto informata dhe të kuptojmë se çfarë ka ndodhur me të afërmit tanë, dhe që për këtë në mesin vetim mediat si një vegël që mund të përdorim në drejtim të politikanëve. Është eron me thonë se politikajt nuk kanë afat për punë të cilat ata i kanë përzi, i kanë mjeglov, dhe ende me ndojnë të shtin procesin që që kanë shti plat që 25 vjetë, nuk kanë afat, s'kanë strategji, nuk e kanë nëjë farë seriziteti rreth personave të pagjetën, dhe unë mendoj se këta kanë mishti edhe shumë një kohë të morë me thëmë skarimin e një folje thjesht për me bëndë zgjanu, me dikur hala për i urdha shumë të rona, të cilat nuk mundet gjithkush me i kuptu. Pra, nuk kam besim, shodhan e se janisin, që kanë mendimin të fillohet, punohet, sidomos grupi punus të merët me njëherë me qashtin për çka edhe është formu, si në Beograd, ashtu edhe në këto dy polë. Jënë të formu me edhe të obligu me çdo muj më hullë me bisedu rreth qashtjeve të pagjetunit. E jo që 26 muj nuk e në hullë, edhe tash nuk e kanë saktu një datë, me thonën, filin datë, grupi punus ka më saktu. Edhe këmë grupi tjetën bikëqyrës politikë që jo shënu, këj komi këqyrë se shka kanë në strategji. Kjo nuk është bon. A ki besim që bonët? Unë besoj këtë verën kanë më shku të bisedu këtë gjona. Dhe qka është edhe dishka tjetër, u përmenë këtu, për Jasminës, familjarë qatë kanë me dërzu. Qaj familjarë që e ka morë një dokument prej Bajromit për të djallë të vetin, edhe të vetë me ta, e se ka dërzu të rritash. Aj e runë dokumentin me brojt kriminelin bashkë si politika. Dokumentacioni që e ka familjari, së kur që ka familjarë, dhe dy prokurorë do të me punë që kam dokumenta, e kërin shku s'kan gjetë as dy fletë, unë për thëmë, familjari që del e thetë, kam dokumenta, pa i dërzu halo, aj e mbronë kriminelin, ne t'jenë aj kushtedonë. Ka me thonë për djallë temin dhe tole Bajrami, Kreçadin, edhe gruja e jeme nona e tina në detole Kreçadin. Prej asoj ditë që nuk e ka po, e teri me sëtë është doshë të dërzohet. Në qovë se, edhe një herë për përsëris, e mbrojnë edhe i runin të avullin të, për mbrojnë i kriminel të sëllët i kanë bënë krimet. Ju lusë, mo mështë përdorët që ka familjarë pa dërzohet dokumentin. Ju falën dirë. Falenderoj panelistët për kohën që kanë darë dhe kanë marë pjesë në këtë debat. Ju falenderoj edhe juve, kolegë. Ju dëshiroj një ditë të këndshme.